dhe votimi papritur, cili do të jetë ishullori që do të rikthehet në Love Island Albania. Në mbrëmjen e dieshme shapur një televotim i papritur në Love Island Albania, i cili është mundësia e vetme për rikthimin e ishullorëve që janë eliminuar. Në faqen zyrtare lajmërohet se ky televotim do të zgjat vetëm 24 orë dhe më i votuari nga publiku do të ketë mundësinë e rikthimit, por cili do të jetë ai ose ajo. Ishullori më i votuar do të zbulohet mbrëmjen e së dielës në live-in e drejtuar nga Luana Vjollca në televizionin Klan në vilën e dashurisë. Pritet të trazohen sërish urat, sidomos nëse kthehet në një nga ishullorët që kalon histori përgjysmë.